Skënderbeu do të filloj fazën malore të kampionatit duke nisur nga kjo e shtunë për ballë Kuksit. Korçarët më të plotë se kur do të përballen me verit lindorët e Josës që kërkojnë vendet e sipërme të klasifikimit. Në një ndeshje kaq delikate, trajneri i Skënderbeut Julian Amata i kërkon përqendrimin maksimal të tetive dhe reagim pas ndeshjeve jo port pozitive. Trajneri Bardhekuq bën me dije se pikët në këtë moment të sezonit janë ato që kanë më shumë rëndësi për Skënderbeun që ndodhet në vendet e fundit të renditjes. Skënderbeu do të luajë të shtunën takimin e blefshëm për javën e 17 të kampionatit, ku do të presë në Korç Kuksin e Mirë Eliosës së sapo emëruar.